Zakonisht ose përgjithsisht temi ka qenë vlerësime, nxitje, shprehje kënaqësisë që për këtë që po ndodh, pavarësisht se po flasim gjithsesi për qenë qartë edhe të thellët. Jemi në një fazë ku emri im është një nga emrat e tjerë që diskutohen dhe mund ta marrim me mend që nuk ka dhe emra të tjerë, ndoshta që diskutohen pa qenë në këtë short listën e atyre emrave që janë aty në tavolinë, mund dalin ndoshta edhe të tjerë më vonë. Por gjithsesi ajo çka kam bërë pikërisht është kjo lloj mbështetje dhe një lloj nxitje inkurajimi, duke patur parasysh ka dhe plot nga ata që kanë qenë në pozita të ngjashme me mua, ose do donin të ishin në pozita të ngjashme, në kuptimin që kanë ambicie, kanë dëshirë, por thjesht njësoj se domun se kanë parë parasysh në një moment caktuar. Pas biseda plota dhe me intelektual, me njerëz që gjithmonë e kanë ndjerë të tërheqjen ose dëshirën për të kontribuar në nivel politik, le të them, ose administrativ, po gjithmonë kanë patur atë merakun që politika të mundis është më rehat të merresh me universitetin, me shkollat, me shoqërinë civile, se sa ti përfshihesh këtë gjë. Ka nga ata që shprehin pastaj patjetër që bëjnë qartë vështirësitë e kësaj sipërmarrjeje. Por gjitha këto bashkë në fakt përputhen dhe me ato gjërat që mund t'i konstatoj edhe unë dhe që mund t'i konstatoj cili do. Prandaj dhe është e nevojshme që të ketë një lloj qartësie më të madhe për mua dhe cilin do tjetër, të cilit do t'i propozoj eventualisht ky lloj statusi dhe ky lloj sipërmarrje. Unë nuk kisha dyshime për reagimin që tjerë mal pate dje, ashtu si që pati edhe Florian Haçkaj, ashtu si që pati edhe Dira Çepani, sepse jeni të tre personalitete në fushat tuaja dhe kishit një vlerësim për njëri tjetrin. Pra, të tre kishit, si që ti kishe për Çepanin dhe Haçkajn, ashtu ndodhi dhe nga Haçkaj dhe nga Çepani për dy të tjerët. Koha nuk është se premton shumë, kemi dekretin e shpallur dje nga presidenti Begaj për datën 9 nëntore dhe kam përshtypjen që gjërat do të qartësohen shpejt e shpejt në ditët të them në vijim, ndoshta është vonë. Po patjetër, kjo është edhe një nga vështirësitë që me të janë përballur në ato çfarë më shton, në mendimet ose pejpamjet që më janë dhënë nga miq, por edhe nga njerëz të tjerë, media dhe edhe me një emision. Kjo ka qenë ideja që të shkosh shumë e shkurtër, është shumë e vështirë etj. Po me thënë vërtetën, është kohë e shkurtër, është sipërmarrje e vështirë për gjithë, për cilin do. Nuk do të ishte vetëm për një kandidat specifik, por do të ishte e njëjta gjë për gjithë. Dikush do duhet ta bëjë. Domethënë, kështu që nuk bëhet përfshi vetëm, po flas në tërësi për cilin do kandidat. Kështu që këto janë të dhëna të këtij ekuacioni që nuk i ndryshon dot. E vetmja gjë që është pastaj në dorën e kandidatit, cili do që të jetë ai, është gatishmëria e tij për të futur seriozisht dhe bagazhi që ka, integriteti që ka, serioziteti që ka dhe natyrisht dhe aftësia për të bërë fushat. Ermal, ti je një nga njohësit e realitetit politik ndër më të mirët në Shqipëri. Si e shikon pavarësisht që ti je mes tre emrave kandidat këtë zgjedhje që po shkon dhe duket se do shkojë opozita për t'u përfaqësuar e përbashkuar me një emër jashtë radhëve të saj, në një garë për kryeqytetin që vjen pas shumë vitesh që drejtohet nga socialistët, edhe është një betejë e vështirë ka qenë për opozitën, por tashmë ka gjetur një emër që të sjell vota për tej forcave politike që do bëhen bashkë për 9 nëntorin. Kjo është arsyeja në fakt se do duhet, dhe prapë e përjashtoj edhe vete këtu, se nuk duhet dukem si nuk po flas për veten ose si delirant ose si në një matë, ndërkohë që akoma askush ka vendosur gjë, as ata që vendosin edhe as unë që jam ose kandidatë të tjerë që do të thonë fjalën kundërtare dëshirojnë të angazhohen apo jo. Çështja është e vështirë, natyrisht që është e vështirë, është e vështirë jo thjesht për kohën e shkurtër, është e vështirë me gjitha për shkak sepse shumica në qeverisje ka ndërtuar një sistem jashtëzakonisht funksional, patronazhistës, klientelizmi, të cilët është shumë vështirë ti imposhtësh, madje mund gjendesh edhe paradoksit që njerëzit të pëlqejnë, por votojnë aty ku kanë detyrimin për votuar ose aty ku bëhet një presion ose ku duhet të ruajnë vendin e punës etj.
Do të thënë, vështirësitë janë, kjo është e qartë, por nga ana tjetër, po të marrësh të shikosh pak, të analizosh pak shifrat e zgjedhjeve të kaluara, konstaton një gjë thjeshtë, që nëse opozita, të paktën grupet kryesore opozitare bëhen gjitha bashkë, e vetmja gjë që dallon pastaj këto fitore nga humbja është kapaciteti i kandidatit për të tërhequr elektoratin ngri, atë elektorat që është i pavendosur, që nuk e bën dot dallimin midis palëve, ose të gjithë duken njësoj, ose që nuk e frymëzon politika përfundë dhe si ndihet i zhgënjur nga politika. Kjo është ajo thash, kjo është ajo variabli i ekuacionit që është për të përcaktuar pastaj nga kandidati cili do që të jetë ai. Është e vështirë, natyrisht, por mendoj që nuk është e pamundur, mendoj që ka shanse reale. Unë padyshim që kam shumë pyetje të tjera, por do t'i ndaloj këtu pyetjet për ty, Ermal, me dëshirën që ato të bëhen në momentin që ti mund të zyrtarizohesh si kandidat. Unë të uroj shumë suksese si ty edhe dy të tjerëve, Haçkajt dhe Çepanit, dhe në një vendimarrje finale do të kemi mundësi të flasim edhe më gjatë dhe të bëj dhe pyetjet që mund t'i bëja sot, por janë të parakoshme. Kështu që të falenderoj dhe të uroj suksese shumë. Faleminderit tani, në pafshim. Do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi pas pak sërish me Agim